Miftiu i Luginës Preshevës, i cili njëherit është dhe vendos rejisi i Riasetit Basis Islam në Serbi, i shëshua nga pjestarët e kabinetit ti dhe profesus shëshërit civile, kanë vizituar selin e komunitetin musliman të Republikës e Shqipëris për përgzuar kryetarin Bujar Spahiu me rasin e zgjedhjes e ti në kreun e këti institucioni më të lartë fetar. Myftiu i Luginës Preshevës Nejmeden Efendi Saçipi, i cili njëherit është edhe zëvendës reisi Riasetit Basis Islam në Serbi, i shëshruar nga pjestarët e kabinetit ti dhe nga përfaqësuesit e shoqërisë civile, vizitoi selin e komunitetit musliman Shqipëris për të përgëzuar kryetarin Bujar Spahiu me rasin e zgjedhjes së tij në kreun e këtij institucioni më të lartë fetar. Kryetari Basis Islamit Luginës Preshevës, Myftiu Saçipi, me turuar zgjedhjen meritore të kryetarit Spahiu në krye të këtij institucioni, shfrytëzoi nga rasti të prezantoi jetën politike, ekonomike, arsimore shqiptarëve në rajonin e Luginës, me theks veçan gjenjen e besimtarëve shqiptarë, të arritura dhe sfidat me cilat ata përballen në periudha ndryshme kohore. Gjithashtu në këtë takim me karakter përgëzim, u bisedu edhe për format e bashkëpunimit ndër institucional fetar mes Luginës dhe shtetit tam, duke marrë si model urat e bashkëpunimit me basit fetar islame në Maqedoni, të cilës i prin reis ulema Haxhi Sulejman Rexhepi. Vizitat e ndërsjellta janë një rëndësi e veçantë për komunitetin musliman Shqipëri, Kosovë, Serbi, Maqedoni, Maldzi dhe Luginë Preshevës, të cilat shtrihen në shumë republika dhe krahina. Ato duhet lidhen ura bashkëpunimi, duke krijuar një union të përbashkët bashkëpunimi nga se kultura fetare ka përcejnë kufit dhe liria saj, toleranca bashkëpunimi reflektojnë pozitivitet, progresivitet dhe kreativitet, u shpre plot krenari Miftiu Saçipi. Nga anë e ti, kryetari Spahiu i falemderoj për vizit dhe urimet me rasin e zgjedhjes së tij në krye të KMSH-s, si dhe shprehu vullnetin e tij që marrëdhëniet e mira ndërmjet dy institucioneve fetare të intensifikohen më tej në të mirë të islamit dhe besimtarëve musliman, brenda dhe jashtë kufive të Shqipërisë.